Jemi kthyer pas së kësaj fshire publicitare, më njëherë flasim për Partinë Demokratike. Në këtë moment pikërisht në orën 18 mbledh Këshillin Kombëtar, një ngjarje e cila vjen pas mbledhjes së kryesisë një ditë më parë. Për të marrë më shumë informacione se çfarë ka në fokus kjo mbledhje, çfarë vendime shpritet që të merren aty, kam në komunikim të drejtë për drejtë nga Selia Blu, gazetarin Kel Xhangoli. Keli, të përshëndes. Çfarë pritet të ndodhë sot në mbledhjen e Këshillit Kombëtar? Po, fakt, kjo është një mbledhje e cila zhvillohet dy ditë pas mbledhjes së kryesisë së Partisë Demokratike, e cila caktohet dhe drejtuesit politik të qarqeve. Në mbledhjen e sotme, të paktën si agjend ka diskutime mbi strategjinë e aksionit opozitar dhe për çështjet organizative brenda Partisë Demokratike. Për sa i përket strategjisë opozitës për të aksionit të saj, në fakt ka mendime ndryshe, qoftë në radhë të deputetëve apo qoftë në anëtarët e kryesisë apo të anëtarëve të Këshillit Kombëtar. Pra kanë ata që kërkojnë protesta të mënjeshme, por gjithashtu ka dhe anëtarë të tjerë që kërkojnë protesta të vazhdueshme para kryeministrisë, siç ne i kemi parë gjatë këtyre muajve e para Bashkisë së Tiranës, por deri në momentin që ne po flasim nuk ka një vendim apo le të themi një nismë konkrete nga ana e opozitës për të nisur një protestë. Pikërisht për këtë çështje do të diskutojnë dhe anëtarët e Këshillit Kombëtar sot në këtë mbledhje dhe do të presim nëse do të ketë një vendim apo do të ketë vetëm diskutime dhe më pas do kaloj dhe çështja e le të themi organizimit të Partisë Demokratike në një kohë kur tashmë janë caktuar drejtuesit e qarqeve, por po ashtu në ndarjen e pak muaj nga zgjedhjet e ardhshme dhe do u kërkohet që të gjithë anëtarët, përfshirë deputetët apo dhe kupola drejtuese e Partisë Demokratike, do të duhet të zbarkojnë në terren për të patur një riorganizim të gjitha strukturave dhe degëve të Partisë Demokratike. E pikërisht për këtë në fakt para pak ditësh sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Flamur Noka, pati publikoi një udhëzim të cilin në fakt u ka dërguar të gjithë degëve të Partisë Demokratike, ku thot se ato struktura paralele, pra e ka fjalën këtu për ato degë partish të cilët njihnin zotin Basha më parë si kryetar. Zoti Noka u bën thirrje strukturave të Partisë Demokratike Zyrtare që t'i pranojnë ata, edhe nëse ata janë drejtues të seksioneve apo grup seksioneve apo kanë qenë më parë kryetar degësh, të pranohen në pozicionin që kanë patur. Ndërsa pse për këtë kryetarëve të degëve, ata mund të vinë në pozicionin e nën kryetarëve në degët të caktuara ku, siç e theksova, ku ka patur struktura paralele ku kanë qenë dy degë Partisë Demokratike apo dy grup seksione të Partisë Demokratike. Ky udhëzim bëhet në fakt për të patur një mundësi bashkimi mes demokratëve që për gati 3 vite kanë patur përçarje duke filluar që nga viti 2021. Ndërsa sot, siç e theksova, do të diskutohen për sa i përket mënyrës se si do të organizohen në terren të gjithë anëtarët e Këshillit Kombëtar, po gjithashtu edhe strukturat tjera të Partisë Demokratike. Ndërsa për sa i përket aksionit, do të dëgjojnë së pari diskutimet dhe propozimet që mund të kenë anëtarët e Këshillit Kombëtar dhe më pas do të jenë po ata të cilët do ta miratojnë me shumicë votash nëse janë gati për protesta apo do të vijojnë së pari me riorganizimin e strukturave të Partisë Demokratike. Pra sot, Keli, nuk do të diskutohet një datë e caktuar për nisjen e protestave, duke qenë se shpesht paktën nga kryetari Berisha ditët e fundit është artikuluar që duhet ketë një nisje të protestave si e vetmja mënyrë për t'i dhënë fund asaj që ai e quan autokraci elektorale. Pra në një farë mënyrë duket se po i mëshohet një ide të tillë, por kur vjen puna për të përcaktuar një datë, palët janë të ndara. E para dhe e dyta, vendosja e drejtuesve të qarqeve, pavarësisht se deri diku nuk është se kishte shumë surpriza, ka shkaktuar pak kënaqësi brenda radhëve të Partisë Demokratike në brendësi të saj nga informacionet private që ti mund të kesh? Së pari, zoti Berisha u ka bërë thirrje të gjitha strukturave të Partisë Demokratike të jenë gatishmëri për sa i përket aksionet që ata mund të ndërmarrin në vazhdim. Por nuk ka një datë konkrete, se pasi po studiohet çdo lloj mundësie nëse Partia Demokratike është gati për të nisur një aksion i cili sigurisht kërkon energji dhe kohë për Partinë Demokratike, apo së pari të merret me strukturat e Partisë Demokratike. Dhe sigurisht këto janë diskutime që do të zhvillohen sot dhe më pas do të ketë një konkluzion pasi Këshillin Kombëtar është organi i dytë më i lartë i Partisë Demokratike që mund të marrë vendime brenda kësaj partie. Ndërkohë,
Përsa e përket caktimit të drejtuesve politikë të qarqeve, sigurisht që një vendim brenda një partie nuk mund t'i kënaqë të gjithë, sigurisht ka patur dhe nga ata deputetët cilë kanë shprehur pakënaqësi përsa e përket zgjedhjes së drejtuesve të qarqeve, ndonë se pakënaqësi të cilët nuk kanë dashur x person në qarkun e tyre, apo edhe që kanë dashur që të jenë vetë në drejtues të qarkut, por këto kanë qenë debatet të cilat, apo diskutime më sakt, të cilat nuk kanë ndikuar, le themi, në bashkimin e grupit parlamentar apo të kryesisë, dhe për të arsye dhe pas diskutimeve, pas rrajeve të mendimeve që patën dy ditë më parë në kryesin e Partisë Demokratike, u caktua në fund 12 drejtuesit të qarqeve që ne i kemi transmetuar që në momentin që u vendosën nga ana e kryesisë së Partisë Demokratike. Në momentin që ata janë caktuar, sigurisht që deputetëve dhe çdo strukturë tjetër u duhet që të bashkohet drejtuesve të qarqeve për të ndihmuar ata në fushatën e tyre zgjedhore dhe për të riorganizuar degët e Partisë Demokratike. Por drejtuesve të qarqeve në mungesë të kryetarit në teren, pra të zotit Berisha, i cili ndodhet në rreth shtëpie, për gjithçka do të koordinohen nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Kamun Noka, dhe drejtuesi i Këshillit Kombëtar, zoti Edi Paloka. Pra këta janë dy persona, le të themi, në krye të gjithë orientimit dhe koordinimit të drejtuesve të qarqeve për sa i përket riorganizimit të partisë dhe fushatës që pritet të nisë pas disa muajsh. Keli, të falenderoj për gjitha detajet që përcollën në këtë komunikim të drejtë për drejtë nga Selia Blu.